Përshëndetje dashurmiq, ja ku jemi në këtë video për unboxing-un e fundit që do të bëjmë, do më thëmë për produkte që unë kam blerë në AliExpress. Në këtë video faktikisht kam blerë një produkt goxha të lezetshëm, i cili është ky këtu. Edhe diçka tjetër këtë video po gjeroj me mikrofonin që bleva në AliExpress, që recensova herën e fundit. Është kjo kamera, perfect, kjo kamera këtu. Më thon. Është një kamerë që është blerë diku ke 5000 lekë ose 4 dollar me lekët amerikane. Ta shohim se si prezantohet. Okej. Okay. Është kjo këtu. Le të themi që packaging është shumë i lezetshëm, ka këtë këtë mikrofon, këtë manualin e përdorimit. Normalisht ka kamerë, që është kjo këtu, që a ti e qimi që këtë. A, sa qef kam ti e qita. Vdes, maroj këtë qeset. Që është kjo kamera, normalisht është, duhet jetë kjo. Okej, okay, që njizet ka butonin e ndezjes edhe fiqes edhe modalitetin. Ka fishën e karikimit që karikohet kamera, sepse është me bateri. Ka dhe këtë mbrokthën që teknikisht duhet jetë për të varë diku dhe për të parë se kush hyn edhe kush del. Është 360 gradë, do të thënë që rrin sa fort çeka. Nëse si ide. Por, le të kthehemi te kjo mbrokla, se për këtë bëhet gjithë lufta. Ta provojmë mirë 20 as 20. Okej, besoj se është ndezur. Dhe në parim, kjo tashi duhet lidhet me telefonin duke shkarkuar aplikacionin e kësaj që është për ky këtu. Është V720. Edhe lidhet direkt këtu. Le ta provoj, le ta shohim a funksionon apo jo. Kemi add device. Kemi ok, ta provojmë direkt këtu se ndoshta është më mirë. Ok. Ok. Atëherë në këtë rast un pas ka marr vetë automatikisht. Confirm. Dhe shohim nëse do të punoj, do të hapet si kamerë. Shikose, në qo se funksionon, në për atë që vlen, do më thënë 4000 lekë kamera, ka që vogël. Për mua është një best buy, e kuptoj se është blerje ku gjatë zgjuar, nuk është një hata, le të themi, për çmimin që bën. Ta shohim. A do arrita lidhi. Ko, po edhe në pauza, se nuk e di se sa vonohet e nuk du të zgjas videon shumë. A, më duket se e njohu. Okej. Okay.